Në qoftë se do të kesh qethje spektakolare, duhet të kesh dhe makinë profesionale. Kjo është makina e markës Rovra, zezë me gold, është me kariku statik, 7200 xhirot e motorit. Është mjaft profesionale, thikat i ka shumë të imta, levën me 5 hapje me kërcitje. Makina do 3 orë karikim dhe mban plot 3 orë punë. Makina vjen me aksesor shtesë, duke filluar nga kasa për ndryshimin e ngjyrës, karikusi vetë origjinal, kaçavita për ndryshimin e thikave ose kasës, vajin e vet, por dhe numrat me magnet dy ndërmjetësat nga 1 te 4. Gjithashtu makinat kanë thikat rezervë në rast se ju dëmtohen. Kjo makinë e markës Rovra kushton 125.000 lekë të vjetra dhe është një makinë profesionale. Nxito për porosi në Berber Alb.